atë personin që dolin nga vetura, e pash që ishte moshkoll. Dit e saj e kaloj duke dëshmuar në e specializuara në hak. Mosk dhe kapile. Gazetarja nga Kosova, Elmedina Balazhi, ishte një nga dëshmitaret ku në zyrat e ovëllës u qëkës u dërguan pako me dokumente nga personat të maskuar. E ashtu si që do profesioni saj, kjo e fundit ishte siguruar të ketë gjirime nga kjo skenë. E pikërisht këto pamje bën që gazetaria kosovare të ejnëtën të paracitet në hak për të dhënë dëshmine saj për këtë rast. Elmedina në paracitjen e saj e cilësoj të padrejt vendimin që krerët e uqëkës pëmbahe në paraburgem. E mendoj për vetë më në arsye, se rjedhja e dokumenteve ka ndodhur vetëm nga zyra e ZPS-ës, sëpse gjukata është këtu në Holandë dhe nuk është në Kosovë. Pse le ju atë pra rjedhin e këtyre dosjeve? Unë më ndoj që këta pëmbohen pengë dhe jo të akuzuar. E prezen në gjithë këtë nxarje ku personat të maskuar dërgonin pako me dokumente të këzyrate OVL UQK, ishte edhe asistentja në zyrët e OVL UQK. Edhe pse ishte prezen, dëshmija e saj u ledzua nga mbrojtja. Ky njeri kishte kapel të bejsbollit, syze të diellit, doreza, bluzë me kapuç dhe rroba me ngjyrë të kaktës, të mbyll ose të kaqë të thellë. A ishte më i gjati se njëri më i gjati se njëri i parë që i kishtë sjellë në dokumentit që si e ti ishte e vetë një gjë që dalon të atë nga njëri i parë që i kishtë sjellë dërgesan. E rastet kur personat e maskuar i kishtë ndërguar dokumente në zyrë, miftarën duket se e kanë traumatizuar ato. Ishte vërtet e friksuar dhe stresuar në atë kohë, që asgjë e tillë nuk më kishte ndodhur më parë. Ishte i shtangur në të vërtetë sepse mendova që në paketë kishte bomb dhe për këtë arsye nuk kam dashur ta hap atë. Hysni Gucati dhe Nasim Haradinaj u arestuan më 25 shtator 2020, prej kur edhe po qëndrojnë në paraburgim në Hagë.